Gati për horoskopin e kësaj jave me Jorgo Fullon. Mirëserdhe Jorgo. Si është parashikuar kjo javë? Kjo javë është shumë e rëndësishme. Para tezën që themi gjithmonë nga java në javë. Është shumë e rëndësishme në marrje vendime të rëndësishme. Dhe takimet që bëhen, takimet që mund bëhen pikërisht në këtë javë, kemi të bëjmë ditën e sotme nga ora 10 deri në 14, kemi ditën e njëjtë paradite, sepse një kënd që bën Jupiterin në trekëndshme me diellin dhe Uranin ka indikim shumë të mirë në favorizimin që ka të bëjë. Takime dashurie, pune apo çfarë do lloj takimi ndikohet? Pak nga gjitha. Rësi ka që të bëjnë takimet. Dhe ditën e shtunë dhe ditën e diel kanë do marrin një lajm shumë të mirë në lidhje me udhëtimet që për javën që vjen. Por është javë me mundësira dhe rëndësira të veçanta në punë, në karrierë dhe në marrje vendimesh të rëndësishme. Nuk ka vend për të shqetësuar sepse juve keni një mundësi për shembull. Nëse doni të bëni diçka, supozojmë një takim, por ti bëni paradite. Kjo është java për të takime paradites, është shumë mirë dhe mundësi të reja që mund t'ju jepen. Kush përfitojnë nga këto shenja? Të gjitha shenjat përfitojnë, por ajo që veçojmë për sa përket kësaj jave, kemi të bëjmë shenjat e tokës. Kanë indikim favorit dhe të ajrit. Po të tokës që kanë bën peshorja dhe bricapi. Kemi dhe demin, po peshorja bricapi është akoma më mirë në ekonomi dhe në stabilizimin e tyre. Bukur. Le ti marrim me radhë ose nëse kemi bërë renditje dhe të flasim për jo, të. Jo, renditje flasim me marrim me radhë shenjat se si ndikojnë planetet nga planetet këtë javë. Dashi për shembull. Vetëm nga planetet. Dashi përfiton shumë sepse afërdita në trekëndësh që ndodhet bën me diellin dhe me Uranin i jep një mundësi plus në çështjet që kanë bënë me punën, ka bënë çështje ligjore, ka bënë me gjërat, edhe pse institucionet shtetërore nuk punojnë me kapacitetet e duhura për arsye të pushimeve, por kjo nuk do të thotë që nuk mbyllin çështjet e tyre. Dhe një çështje që ka të bëjë me karrierën, lidhet shumë me karrierën, është momenti më i mirë i mundshëm. 10 ditë i parë dhe 10 ditë i tretë i shenjës së dashit kanë mundësinë për zgjidhur konfliktet e vjetra. Dhe është momenti më i mirë për ta, për të arritur qëllimet e tyre. Kurse në fushën e dashurisë, edhe pse kanë pasur probleme, kanë pasur ajo që duket për këtë javë ka një ndikim shumë të mirë sepse në data 8, në data 10, 11 dhe data 13 janë këto ditë shumë të mira nëse duan që të bëjnë takime shumë të rëndësishme në atë që kanë nisur ata dhe mund ta betisin për arsyet e tyre të punës, të karrierës së tyre. Bukur. Në fushën e dashurisë dhe njohjet që kanë të bëjnë, janë lidhjet me pozitive, që është me Virgjëresh, është me Bricap të 10 ditë të dytë. Po, kalojmë tek Demi. Për sa përket shenjës së Demit, meqense Demi 10 ditë të dytë është si shenjë toke, juve mund të keni mundësinë për shembull për të zgjidhur shumë çështje, por ajo që do duket tani në këtë periudhë është momenti më i mirë i mundshëm mbi stabilizimin dhe korrektsin. Dhe ajo që janë pak nevrik për sa përket demëve këtë javë, sepse kanë bënë me ndikimin e afërditës, afërdita jep më shumë në çështje paraje, por do keni shumë kujdes në investime, se shumë lajme mund të merrni, por jo të gjitha mund të jenë perfekte. Edhe pse në çështjet kreditime, juve të shenjës së Demit, mundoni që të anashkaloni pikërisht në këtë javë. Nuk është problem, por investimet mund të shtyhen dhe parat mund t'i bllokoni. Kjo pra është në të mirën tuaj që të shikoni, të bisedoni me atë çka keni nisur ose me persona të ndryshëm për punën tuaj, për atë çka doni të bëni dhe është koha më e mirë mëshme për stabilizimin dhe kohën e duhur. Në çështjet që lidhen me disa takime të 10 ditë të tretë, 10 ditë të tretë të shenjës së Demit, është momenti dhe koha tani. Mbi zhvillime dhe ndryshime të mëdha që do të keni. Është një periudhë shumë e mirë që vlen shumë për 10 ditë e tretë, 10 ditë e parë i shenjës së Demit, edhe pse do keni një ofertë pune, mësoni shumë ofertës së dytë, sepse dy oferta që do të keni, është momenti më i mirë për vazhdimsinë e kësaj vere, por edhe në shtatorë tutje. Ndikimet që kanë bënë në fushën e dashurisë, lidhjet afatgjatë që kanë bënë me peshk dhe me luan, të 10 ditë të dytë është perfekja dhe pse kanë pasur disa probleme si debatet të tyre. Po, shenja e tretë binjakët. Binjakët. Qasen këtë javë. Për sa përket binjakëve, binjakët duket se është momenti, shenjat e ajrit zakonisht do merren me punët aktuale që kanë tani. Edhe me një shitje që kanë bënë binjakët. Binjakët të 10 ditë të dytë. Edhe pse jo se ju është mohuar një drejtë atyre për shkak, por s'kan pasur momentin ose kohën që ata të bisedojnë për çështje të rëndësishme në role drejtuese. Në role drejtuese, unë thosha diçka tjetër se binjakët në të 30 ditët kanë mundësira shumë të mira, por kush më favorizuar për sa përket kësaj jave është 10 ditë i tretë i shenjës së binjakëve ose të lindur në fund të 10 ditë të tretë, mbas datës për shkak 15, 16, 17 e tutje ndikimi më i mirë që ata kanë është momenti dhe koha tani. Kjo javë duket se ditën e martë dhe ditën e
premte janë dy ditë shumë të mira, përsa i përket shenjës së binjakëve, për zgjidhur një problem në fushën e punës apo të pronave. Në çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë, këtu duhet pasur pa kujdes, sepse lidhjet me shigjetar, që shigjetarët e kanë përballë, dhe me virgjëreshtë dhe ditë që të dytë, kanë një ndikim shumë të mirë në lidhje me bashkinë familjare, për shembull, ose çështje dokumentacioni, për ata që ndodhen jashtë, për shembull, kanë një ndikim shumë të madh në lidhje me takime, në lidhje me vendime ose marrën një dokumentacioni, që ata e presin një kartë apo një leje, diçka e tillë, por janë me fat. Kalojmë tek gaforia. Për gaforet, akoma vazhdojnë gaforet të jenë në anën e tyre, në muajin e tyre, edhe pse në muajin e tyre, por ngadonjëherë mund të jenë, mund të ishte shenjë tjetër, për shembull, mos ishte gaforia, por ndikoheshin akrepat ose gudiun. Por gaforet, vini re tani. Gaforet dhe përballë kë kanë gaforet, kanë britçapët. Ndikimi dhe ortakëria që do të bëjnë me britçapët të shenjës së gaforës, këtu do jemi dom kujtoni, mbajeni mend këtë që them, sepse mundësia dhe koha kur ndodhin fenomenet janë dy gjëra shumë kryesore, shumë në plan parë do thuash nuk bëhet, sepse unë kam mundësinë, por edhe e bisedoj. E bisedoj nuk të del. Por kur e ke ndërmend, edhe nuk e thuaj gjikundit, nuk e kot ta flasësh, të bisedosh në për kafe ne e themi ne, por e bën. Ç'do të thotë kjo? Do thotë që një gjë që nis nuk e tregon, nuk e nxjerr në CNN. Por e bën vetë përpara. Në CNN kjo Jorgo. Fim po, nuk duhet të thënë. Dhe është koha dhe momenti tani. Periudha më e mirë për të nisur gjërat që ka gaforia, po të dinte gaforia forcën që ka tani dhe momenti që e shfrytëson për të mirë, gaforet asnjëherë nuk janë për të keq. Edhe pse duket që gaforet thon gjithë, por ta supozojmë, nëse marrim si shembull për gaforen, themi të gaforia. E thonë se gaforet sa mund të ishin ose sa mund të donin gaforen, të ishin bashkë me gaforen. 70% nuk do donin. Arsyeja, si ka mundësi, se gaforet ka mundësinë e punës, sepse janë kur kërkojnë kanë kërkesë në vetveten e tyre, imagjino, këto që kanë përballë. Edhe janë shumë, sepse lidhe me familjen, lidhe me stabilizimin, lidhe me ekonomin. Gaforet nuk është harqojnë, si që bëjnë shenjët e tjera. Janë disa shenjë që... Cile është shenja që harqojnë më tepër, që është këshu gjepshpuar, themina? Mure, gjepshpuar... E do virgjëreshtë dhe diqit tret. Jo. Të kanë të 1.000.000%. Po jo, thua ti, po... Të diqit tret, the. Po, dhe diqit tret. Gjepshpuar, unë jam e para, 10 ditë që parë. Nuk shkesh për tudhe ti, jo, se ke qime me vonesti, paradite ke shopping therapiti. Dakord për ty. Kemi ujorët, që është një ajri. Ka ndikime në shpenzime, flasëm për gjëra që mund marrë dhe për shtëpinë, nuk është punë se i harxojnë kotë. Por jo në atë moment, për shumë, du të marrë që i diqka venjë për orizë dhe marrë shëqerë. Pra që bëjnë dhe shpenzime të panevojshme, do të duash. Po, panevojshme për momentin. Tjetër, pra që virgjëresha, ujori. Edhe shenjës të dashit dhe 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 tretë. Dashi dhe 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 tre shenjat që janë të pëshkuarit e zodiakve të tjerë. Shigjetarët për dinë, se shigjetarët kanë gjëra tjera, po nuk po i hytë, se janë mirë tani për të vim të tek shigjetarët. Kemi gjë tjetër për gaforen për këtë? Po kemi në anën ekonomike, në anën shpirtërore. Në anën shpirtërore, lidhjet që bëjnë, që kanë vazhdimësi të shenjës së gafores, shkojnë shumë me shigjetar, me britçap, dhe me demt e dhjetë të dytë, ku është ndikimi më i mirë i mundshëm për ta, sepse është koha më e mirë e mundshme, është sepse ata i studiojnë gjërat, pra nisin diçka. Ata thonë, shikoj, mendoj, veproj. Kanë tre gjëra elemente shumë të rëndësishme për jetën, prandaj dhe nuk gabojnë në jetë. Janë shumë të pak gaforet që gabojnë. Një shenjë gabojmë, njerëzimet e gabojmë, njerëzimet mbi tokë, por gaforet e kanë pak më të mbledhur këto gjëra. Qartë. Do të kalojmë tek shenja e Luanit tani. Luanet. Luanët mund të themi shumë gjëra, por mund të veçojmë. Luanët nuk i gëzohen momentit, i gëzohen të ardhmes. Momentin e lënë të kalojnë, mendojnë për të ardhmen. Luanët në fakt janë shumë të drejtë që bien viktime vetvetes. Jo më lartë se këtë tre mujor, kanë pasur shanse shumë të mira të shenjës pikërisht në këtë periudhë dhe mundësitë që jepen për kohën, për punën, për karrierën, për ndryshimin e madh që do të keni, por në anën tjetër, juve të shenjës Luanët këtë javë është java e krijimit të strukturave pozitive, ekonomike, financiare, për ju që merreni me blerje, për ju që keni e-license, për ju që keni me tregti, për ju që merreni me shit blerje, ku diun të kësaj natyre. Është momenti më i mirë i mundshëm dhe stabilizimi që ve keni dhe koha ka treguar që jeni me shumë fat në këtë aspekt. Edhe pse keni dy udhëtime këtë javë, për një udhëtim do bëhet se s'ban, e kanë mundësinë e këtij udhëtimi, sepse lidhet me punën shumë, lidhet me karrierën. Dhe ajo çka ata kanë nisur një biznes, do keni çështje ortakërie, por do prishen nga ajo çështje ortakërie që kanë. Do bëni diçka tjetër, se kanë ndërmend, por shikojnë që nuk po ecën diçka dhe nuk ta thon asnjëherë pse u prish kjo shoqëri ose kjo çështje pune që vazhdojnë, por në anën tjetër janë shumë të favorizuar dhe mundësitë reja që ata kanë në stabilizimin dhe çështjet ekonomike. Kurse në dashuri,
janë shumë bëjnë për familje. Dhe ndikimet më të mira të palidhurit, të palidhurat, që kanë bëjnë të shenjë së Luanit, kanë bëjnë me Britsjap, kanë bëjnë me Luan të 1103, Luan të 1103 me Britsjap, por kanë edhe me Peshk të 1102, ku është ndikim shumë i mirë dhe mund presin me Peshk, mund presin dhe një pasardhës, ku është momenti më i mirë mushëm për të realizuar. Ky ishte përshkrimi për Luanat, kalojmë tek shenja e Virgjëreshës. E Virgjëreshës. Mos them Virgjëreshat e 1100 par. Konkretisht. Virgjëreshat në përgjithësi të 30 ditë kanë ndikime shumë të mira në fushën e karrierës, por meqense Virgjëreshat gjithmonë në lidhje me punën e tyre, në fakt e marrin janë si përmarrë shumë të mirë në biznes, mërziten se nuk e thon pasaj kur diku është gabuar nga vetë Virgjëresha, ose në kontratë nuk ka qenë shumë ajo si duhet, sepse lidhe shumë me punën e tyre, dinë bëjnë shumë mirë punën, por kur vjen momenti i kësaj, thonë, unë po bëj shumë punë, për këtë pse s'po e paguem, ose marrin një supermarket, ose një dyqan, ose një butik, ose në një gjërë kësaj natyre, dhe shikon që pronari, aty ku e kanë firmosur me 5 lek, ai merr 4 lek. Po pse 4 lek, sepse nuk ka pasur xhiro, po s'mund të paguem me xhiro, unë paguem me punë dhe me ditë pune. Dhe kanë këtë virgjëreshë, sepse për ne themi gjithmonë shikojnë gjërat e imta. Aromat e mira janë shishe të vogla, përna kanë gjelur kjo. Dhe kanë ndikime të mira në favorin e tyre dhe në mundësi që kanë. Por Virgjëresha në krahun tjetër, kanë një ndikim shumë i lajmë që mund të merret, ndryshimi pune e kanë mundësin këta, dhe është një moment shumë i mirë tani, por juve keni mundësin dhe një diçka tjetër. Nëse merr një lajmë sot ose pas nesër, është diçka shumë të mërkurën. Ka diçka shumë të mirë për sa përket disa çështje pune. Diçka e mirë është kjo dhe është momenti më i mirë për ta realizuar. Në çështjet që kanë të bëjnë me dashurinë, lidhjet pozitive, edhe pse kanë pas grindje, lidhjet afatgjatë janë me binjak, janë me shigjetar, janë dhe me ujor të 1102, ku kanë ndikime shumë mira dhe favorizohen në të ardhmen e tyre. Qartë, kalojmë tek shenja e peshorës. Peshoret janë përpunues të mirë në mendjen e tyre atë çka duan bëjnë. I thithin ajër, nuk lënë të bëjnë tokë. Kanë një punë, e studiojnë, e shikojnë si mund të arrijë dikush ose x ose y dhe i hedhin në letër. Prandaj peshoret asnjëherë nuk gabojnë dhe i peshojnë gjërat. Nuk është puna se është peshore dhe ka shenjën e peshoreve, që shesin e blejnë. Jo. Peshorët gjithmonë ndikohen dhe nuk kënaqen me pak, por kënaqen me vlerën e tyre, me atë çka kanë dhe me djersën e tyre. Kanë një ndikim shumë të mirë. Peshorët kur kanë atë zgjuarsinë dhe maturinë e madhe të tyre, kur të tjerë që ndihmon shumë palën tjetër ose një çështje pune që ata kanë në role drejtuese, janë ndihmojnë, bëjnë. Vjen ky moment tani, kanë pikërisht në këtë janë në kohën e duhur për nisjen e një biznesi shumë të madh që ata do të bëjnë dhe lidhen shumë jashtë peshorët ose kanë firma të ndryshme, dhe është pikërisht ky moment tani që mund të zgjidhet dhe do zgjidhet pikërisht tani. Duan apo s'duan të tjerë, sepse peshorët kanë shumë thashatheme. Çdo peshore, kur një analizë që është bërë para 3 javë, që bëj analizën çdo muaj me njerëzit që na ndjekin kudo, janë edhe shikojnë që kanë peshoret. Peshoret janë që në muajin mars të 2023-shit me marsin të 2024, diferencë shumë e madhe. Në lidhje me çështjet që ata kanë dhe mërziten nga ndonjëherë, por nuk e thon dot. Vjen një moment tani, peshoret kanë mundësinë, kanë punën e tyre, kanë karrierën e tyre, kanë marrë vendime të rëndësishme në punën e tyre, karrierës, në role drejtuese, do kanë ngritje në detyrë, ngritje rroge. Dhe është një moment shumë i mirë për ta stabilizuar. Në çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, lidhjet e larta dhe një lajm shumë i mirë nga një ndarje që kanë pasur të shenjës së peshorës, kanë pasur edhe ka qenë pikërisht me gaforet e vidiçit të dytë, jo për fajt të gaforës apo të peshorës, por të dini një gjë, sepse juve si peshore jeni shenjë ajri dhe i vërtet disa gjëra mund të mos jenë ashtu siç i prisni, mërziteni sepse më tha filani, por në krahun tjetër juve nuk e merrni si për të mirë qenë të gjë, por thoni pse të ma thot. Ju prishet ajo jo egoja, por nuk do donin që gjithmonë të kërkojnë energjinë pozitive, kur të tjerë munduan në negativitet. Dhe vjen momenti tani dhe koha që ata ta zgjidhin këtë problem me lidhjen që kanë pasur probleme ndarje dhe ka bashkim. Dhe pikërisht me kafore pra, është momenti më i mirë mëshëm për të stabilizuar dhe pse jo, ndikime shumë mirë dhe i lajm shumë mirë mund ta marrin në familjen e tyre, ai një pasuri, ai diçka sa natyrë e kanë mundsinë. Akrepët, çfarë natyre janë akrepët? Akrepët. Janë të gjallë. Janë të zgjuar. Janë momental, zgjidhin problemin në moment. Vini re, akrepët nga vetë struktura e tyre, në krijesë, në gjenezë, shohin me sy, edhe fëmija që është mija akrep, kanë zgjuar sy. Në dy qëra ecin barë atyre, kanë mjekësin dhe elektronikën.
Po të vini rreth bëni një anadromin të shkuarën e akrep, kush ka akrep, do shkoni në mjekësi dhe do shkoni në rolin drejtuese flasim. Edhe në çështjet e ndikimeve dhe ndryshimeve të mëdha që ata kanë në fushat e biznesit. Mund të jenë pronar, mund të jenë në rolin drejtuese në 2-3 punë. Janë si punë e bricapëve, e kanë akrepët. Edhe akrepët kanë forcën e tyre. Kur kanë një gjë, kur e shikojnë që X apo Y kanë bërë një kontratë, nuk flasin, e lënë punën mes. Por nuk i thonë asgjë pse. Sepse duhet ta kuptoj tjetër pse është bërë një pabesi, e themi ne, ose në shumë të raste ndodhin këto gjëra, dhe akrepi me djersën e vet akoma e lë, nuk e merr, dhe të kuptojnë tjetri sepse pse s'i lënë asnjëherë akrepët pa punë, dhe nuk kanë për ngelur asnjëherë. Dhe akrepët janë në disa raste flasin shumë për akrepët, por nuk është e vërtet, sepse akrepët kanë pikë referencë, kanë ndikimin në ku ndikohen, kush është planeti që ata indikojnë? Është Plutoni, po Plutoni dhe Jupiteri në krahun tjetër, që këtyre i jep shtys që të realizojnë dhe në mënyrë papritur mund të kenë para, asnjë gjelen pa para. Mund të jenë zero në darket, në mëngjes kanë para. Sepse din shumë mirë çfarë bën kur arrin. Në çështja që lidhen me anën e shtëpi, kanë dhe një udhëtim për të bërë akrepët, do ta bëjnë ditën e premte. Ditën e premte, por jo udhëtim për shefin e tyre, për plazh, por udhëtim pune. Dhe kjo është diçka shumë e suksesshme, një të ardhmet afër që ata do ta fitojnë dhe do arrin majat në këtë drejtim. Është një moment shumë i mirë dhe tepër pozitiv në ndryshime dhe në vendime që ata marrin tani etutje, për gjëra të tilla, por dhe në anën shpirtërore, bashkim familjar që ata kanë, akrepët zakonisht si shtete kanë Zvicrën, kanë Amerikën, kanë Fierin, edhe në lidhje me Francën. Dhe se thash Fieri, në Fieri kanë të njëzit të shtetet, qytetet, për shumë Fieri, Tirana, ku diun. Dhe ka indikim shumë mirë në lidhe me këtë gjëra. Por në, do të pasur pa kujtes që të nëzitohen. Ok. Jemi tek shigjetarët, po. Shigjetarët kanë dy mundësi, tani. Në ekonomi stabilizimin, në lidhe me të sa qështje shumë të rëndësishme në favorizimin e ekonomik financiar, se kanë rritje në anën ekonomike, në lidhje me punën dhe karakteri tyre i bënë që ata t'jenë shumë korekt me njerëzit, është mundësi shumë e mirë tani në stabilizimin e punës tyre dhe të vazhdimësis në të ardhmen, në fushën e dashuris, shigjetarët kanë ndikime shumë të mira, që lidhen shumë me demin, lidhen shumë me gaforen, lidhen shumë me peshqit, ku kanë shumë mundësira dhe shumë mundësira që ju japin vetes për lidhje me anën shpirtërore, lidhje me vazhdimësin dhe me punën e tyre. Kjo ishte për shigjetarët. Kalojm tek bricapët. Bricapët. Siç e thamë edhe në fillim, bricapët kanë mundësi dhe kanë vendin e duhur. Lëvizje. Bricapët kanë një lëvizje nga një qytet qytet tjetër, për shembull janë në Vlorë do shkojnë në Tiranë, janë në Fier do shkojnë në Elbasan, kështu me radhë, domethënë një lëvizje të kësaj të qyteteve. Dhe është një mundësi shumë e mirë tani. Në marrje vendime të rëndësishme për bricapët. Bricapët kanë pikë referencë për sa përket kësaj jave dhe muajit në fakt, kanë një gjë kryesore. Se kanë ekonominë. Edhe pse do kenë një, mund marrë një lajmë, ku diun, në familjen e tyre, por bricapët janë shumë me këmë në tokë për stabilizuar çështjet që kanë të bëjnë me anën ekonomike dhe financat, kanë të bëjnë me ndryshimin e madhë, kanë të bëjnë me vendime që do të marrin, dhe pikërisht është momenti tani, sepse çdo gjë shkon bashkë, çdo gjë arrijet, përsa përket bricapëve, bricapët do kenë i burim të arrash të dyta tani, nëse i bin dhe e marrë si ndikim, dhe është momenti më mirë i mundshëm i tyre. Në lidhje me anën shpirtërore, baza e tyre dhe nisma të reja kanë peshk, shigjetar dhe binjak. Janë tre shenja perfekte që ata mund të kenë lidhje, ose i kanë pas ndarje, bashkim, familje mund të krijojnë me këto shenja. Dhe është momenti më mirë i mundshëm për stabilizuar ato. Kalojmë tek shenja e para fundit që ujorët. Janë ujorët dhe nëse mund të na e përshkruash kështu si karaktere. Ujorët. Ujorët si shenja ajri kanë në jetën e tyre si gjithmonë duhet të jenë të parët ujorët. Dhe po të vini re, ujorët, binjakët, peshorja, që kanë ndikimin janë në shenja ajri. Dhe çfarë ndodh me këta? Këta nisin diçka. Ujori pikërisht është shenja më e dashur dhe më e dhëmshur. Sepse ujorët kur në shumë gjëra, në shumë punë, bien viktim. Edhe janë të prirur se duhet ecë më shpejt në punën e tyre. Nuk e marrë përballë rrezikun. Ose i punë shumë që niset, e thotë unë doja dal. Nga njëra anë është mirë, sepse i jep energji pozitive në vetveten e vetë dhe vazhdon, por nga ndonjëherë duhet dhe llogari. Vërtet jep ke energji, po energjia pa llogari nuk del. E duhet përgojësis nëse delë ose jo, ose bështë një qka tjetër. Janë fushën e
ndryshimeve që kanë, ndryshimet nuk e kanë problem nga një punë tjetër, nga një qytet tjetër, nga një qytet tjetër, jo. E nisin nga në zeroja. Ashtu siç e nisi Akrepi, po. Punët që kanë bënë tani këta, ujorët kanë mundësinë dhe u jepet shansi në moment. E kanë këta dhe mund të realizojnë. Në çështjet që kanë bënë mandat shpirtërore. Ujorët ndikimi më i mirë që kanë ujorët dhe shkojnë deri në martesë është me virgjëresh, me dash dhe me pritjet e ditës së dytë. Që kanë ndikim shumë mirë, por në anën tjetër, edhe pse në dokumentacione kanë një moment shumë mirë për ta stabilizuar. Po. Dhe jemi tek peshqit. Peshqit. Arsye peshqeve sepse peshqit sado që nisin çështje pune, sado që ata kurizojnë me sukses një biznes e ata nisë, juve nisë një biznes ose keni një mundësi në anën tuaj për të stabilizuar anën ekonomike dhe financat në fushën tuaj, por ka diçka tjetër. Me qënë se, periuda, koha, momentet janë tani, është java më e mirë e korikut, sepse java e dytë ndikohet shumë në lidhje me ekonominë, në lidhje me stabilizime, në lidhje me ndryshimet të mëdha që keni, por në anën tjetër nuk ka vend për të shqetësuar sepse edhe pse nuk e keni marrë një punë dhe e prisni në fakt për të stabilizuar, por nuk arriti ajo që do bësh, domethënë do bën diçka të madhe. Por momentet janë tani për stabilizuar ekonominë e tyre, për stabilizuar punën, për stabilizuar gjërat e tjera që ata duan. Një dokument që është banka është kjo, që është ambasada është për të marrë dokumentash, gjërat e tjera është momenti më i mirë shumë për të stabilizuar sepse këta do kanë lëvizje nga puna. Çështje peshqeve dhe është momenti për ta realizuar pikërisht në këtë javë. Në çështjet shpirtërore lidhet që kanë bënë me Dem, me Luan dhe me Shikita është perfektja. Kjo ishte përmbledhësi për gjithë javën, 12 shenjat e zodiakut, si do të përqasen ato me vendosjen dhe me pozicionimin e planeteve. Lajme të mira morëm për gjitha shenjat, kështu që kanë një javë të mbarë. Përveç temperaturave dhe ditë pushimi, kështu që gëzojini ditët e pushimit dhe kujdes në marrjen e vendimeve kur thotë Jorgo. Tani ti unë e di që je astrolog më i mirë në Shqipëri dhe ke një 3-4 dekada që merresh me këtë profesion, por më tipike, përveç se parashikimeve të sakta të yjeve, ke ato shprejet që do më thonë ti numërosh për gjatë gjithë sezonit, nuk e di se sa shpreje bëhen. Ti di më mirë, kështu që përmendi një 2-3, me firmë dhe me vul Jorgo Pulla. Po. Kur vendimi është, kur diçka që thua ti është e sigurt dhe e vërtet. Keni provuar. Se duhet të shpjegojmë dhe shprejet që ti thua. Me firmë dhe me vul Jorgo Pulla. 1, 2, mirësi nuk ka. Luma i që ka. Luma i që e ka. Ma bëj shtjellimin në shprehje. Mirësia, sepse njëri që... Kutohu një regjia, qa shprehje të tjera, ka tipike të Jorgos, që nuk i ka njëri tjetër? Nuk i ka dhe kanë kërkuar dhe disa në televizion, dhe kjo është kënaqësi vlerësimi që më bëhet, dhe kjo unë jam shumë i kënaqur dhe me punën, se i thoni fjale, 30 vjetë furgjim më të dishë bëjsh bukë. Dhe kjo është vlera e për njëri ju. Mirësia, mirësi nuk ka lumë që ka do të thotë, sepse njërzit, ata që kanë mirësi në vetë vetë si njëri ju, kur bënë, nuk e ndjen tjetëri. Dhe ai që e ka atë, shumë të kuptojnë sa njëri mirë është ai. Kalëm të shpreja e tretë, më dimonit me të tjera regjia, u këthefsha për mbys. Kam kemi vërë që përdor shpesh. Për këtë, shiko, nuk ka të bëjnë kjo, do më thënë, ka isa, ana është ndryshimi tjetër që mund të ketë, po, ajo që unë them është, eci avash, sepse nëzitoj. Edhe kjo është tjetër shprehje jotja. Po kam mjaftë të shumë të gjitha. Mi tregu pa, mi përmblidh pak shprehjet e tua tipike, që kanë vinë kështu natyrshëm, spontanisht, por që janë ama Jorgo Pulla. Si tregon, do t'i kthejmë ne, avash, do të bëjmë një klip me të gjitha shprehjet që ti përdor. Bërë që ato në ju e punë, unë e themë vetë ka njëru, sepse nga do njëherë, janë fjallë zemër. Unë thua një dy të tjera, janë tipike. Por njëru, oke, ndihet mirë, unë gjitha... Nuk i bëjmë virale, si është kemi kënaqësi të dëgjojmë, se desa e kapim ne atë shprehen që ti e thua, dhe me shpjegimin që ti i bën për shenjat e caktuara, themi si shkon mendjet me shpreh këtë shprehje, se askund në asnjë literaturë nuk i gjejmë atë shprehje. Po nga dhe njerëzit, shiko, unë kam bëj shumë njerëz, e në parashikime që bëj, edhe njerëz, dhe shikoj vlera, a i robi për shumë që sa do të të bëjnë diçka dhe, për shumë kërë them njëherë, e cja vashë sepse nëzitoj. E cja mund të jaja, e cja vashë sepse nëzitoj, është e dalë në vetë puna njëriut. Kënë nëziton, rikëthesht dhe nga e para për ta bërë. Atëre, e ikë avash, që të arish aty ku duesh, pa pengesat. Po, edhe ti arrit më për para sa i
Nxitoj se do bëj 2-3 herë, ti një herë bën po vazhdon. Mm-hmm. Dhe kjo është. Dhe edhe për shenjat, për shembull kemi gaforën, e supozojmë. Gafore i bën ever ka kimën e derrit thon. Gafore, ja, për shembull, supozojmë. Dhe gafore ama nuk thet, nuk ka kthim pas. Më vjen shumë mirë që s'po më kujtohen ca shpejt atje, po të hënon tjetër do t'i mbledh, do t'i shkruaj dhe do t'i kujtoj. Ose gjatë komentit që do t'i bësh. I hedhim një vështrim të shpejt recetave tona që ka servirur Albana në Tryezë, për të cilat sigurisht që do të shkojmë t'i provojmë. Kemi këtë byrekun me kungull, apo tavë me kungull dhe me miell misri. Kemi dhe supën me perime të pjekura, me domate, me speca, me qep, të cilat i poqëm fillimisht, i kaluam në blender dhe ka marrë këtë pamje të verës dhe të shishme edhe që të bën të provosh atë supë. Do të shkojmë t'i provojmë bashkë? Pse më shkojmë? Ne do të përshëndetemi me shikuesit, do t'ju lëmë takim pas pak në Bima dhe Shëndeti me doktor Yllime Janeja Jorgo. Të lumshin duart Albana, na e sill dhe kafe se di që bët gati për Jorgon. Dhe pas publicitetit rikthehemi përsëri në Reze Dielli pas fleshit informativ. Të lumshin duar, duken shumë të këndshme, shumë të bukura. Takohemi pas pak.